O zonja kremadhe, ju lutem. Ja. Në fakt, vjen shumë keq, si grua që ne gratë nga njëherë bëhemi mish për top për burat, po karma is a bitch, Olta. Dhe që të mbjellim do të korim. Sot, pas 34 vitesh, ne gjendemi akoma në një status quo të një regjimi hibrid politik. Gjysmë demokratik, ku vazhdojmë të jemi jo vetëm në një ekonomi informale, por jemi edhe në një politik informale. Demokratizimi nuk ka më ritme për kundrazi, po kthehet mbrapa, e cila është në një gjendje politike të sëmurë në këndvështrimin tim. Dikur krahasoheshi me Armenin, Bosnjen, Malin e Zi, për shkak të deficiencave që kishim në demokraci, por sot ato na kanë lënë mbrapa dhe kanë ecur shumë më përpara se ne. Dhe ne nga një vend hibrid tashmë po shkojmë drejt një vendi autoritar, ku kemi zgjedhje jo demokratike, kemi struktura gjysmë demokratike, të cilat nuk thonë gjë tjetër vetëm në ndërtimin e një sistemi autoritar. Mungesa e sundimit të ligjit. Një sistem qeverisës ku legjislativi, ekzekutivi dhe gjyqësori nuk funksionojnë në mënyrë të pavarur, por përkundrazi me regji. Ku për hir të vërtetës dhe kolegja jon Olta Gjaçka sot është pjesë e regjisë. Sepse i nevojitet majorancës ushqim për opinionin publik që të largohet vëmendja nga inceneratorët, nga fondet e IPARD-it, nga shumë projekte të tjera të cilat nuk janë pjesë e dukshme për qytetarët, nga pastrimi i parave e të tjera me radhë. Ju rikujtoj kolegun Fatmir Xhafa para disa vitesh për videon që ju dha Gjulzim Bashës për të larguar ministrin e brendshëm të asaj kohe, sepse bënte hije qeverisë. Ju kujtoj televizionet kombëtare të cilat paguhen me paratë e inceneratorëve, me borderot të parë dhe me borderot të dytë, me blerje dhe shitje të bizneseve, të pronarëve të televizioneve, të cilët ngrenë tuj në gotë për njerëz të cilët janë kundër Erjon Veliaj dhe për të hapur procese shantazhuese midis vetë grupimit që kanë me njëri tjetrin. Me një korrupsion galopant të një shoqërie në cilën ne jetojmë, normal, me një shoqëri civile të dobët për të mos qenë të kapur, do të kemi problem për të ardhur sot në këtë që jemi. Elitat e shoshkuarës dhe të së ardhmes, me thënë të drejtën, të cilat nuk mund të shmangë dot veten time, edhe për atë periudhë kohë në cilën kam kaluar, vazhdojmë të jemi informal edhe në punën që bëjmë. Sepse vazhdojmë të kemi një politik informale. Edhe sot, ajo që farë ne shpërndajmë sot, ne nuk kemi një vizion të qartë për të rinjtën. Ne nuk kemi një vizion të qartë për shpopullimin. Ne nuk kemi një vizion të qartë cila do tjetë ekonomia shqiptare në të ardhmen për këtë vënd të vogël që kemi, si do të zhvillojmë ekonomin, si do të kthejmë të rinjtë shqiptare në Shqipëri që të nëjmë, në kushtet e zhvillimit të një situate ekonomike edhe teknologjike, sepse do të ketë me qindra dhe mira profesionet të cilat nuk do të ekzistojnë më, për shkak të inteligjencës artificiale, ku sistemi ynë arsimor, për hir të vërtetës, është shumë i prapambetur në kushtet e tregut të punës, por edhe në kushtet e tregut të zhvillimit të ekonomisë rajonale. Rinia jon ka humbur vrullin dhe është mjaft skeptike për të ardhmen. Sot është e vështirë të gjesh të rinj që duan të përfshihen politik. Edhe nëse duam të krijojmë një elitë të re politike, sot ne nuk kemi gjë tjetër. Kemi të rinj që duan të bëhen prokuror, sepse përveç se kanë pagesa, mund të përdorin pozicionin e tyre për shantazh. Kemi të rinj që duan të bëhen gjyqtar, të cilët do të jenë ata që do të marrin dhe do të vendosin fatet e të tjerëve pa dinjitet dhe pa integritet. Kemi të rinj që duan të bëhen ministra
Mu s'kam drejt flas faktikisht se forca ime politike ka bërë gjithmonë ministra të ri, të cilët kanë frikë ose nuk duan të marrin përgjegjësi personale, por duan të marrin kolektive, dhe të gjitha kështu me radhë. Ajo që unë dua të theksoj, dhe që është sot një nga problemet e mëdha që ne kemi, është që ne me fasadë dhe projekt ligje, fotografi dhe fjalë, kemi numër njësha. Nuk na e kalon njëri. Dhe për këtë kamerit kryeministri nuk ja mohojmë dot, sepse përveç se është gastori numër një dhe entertainment që ju krijon të gjithë të huajve, dhe kur vinë në Shqipëri vinë për të kaluar sa orë të këndshme pushimi apo relaksimi, në drejtimin tjetër ne kemi probleme të tjera shumë të mëdha. Është qesharake kur dëgjon që 70% e institucioneve shqiptare përgjigjen me ndërhyrjen e komisionerit. Unë mund të kem bëzuar disa shkresa për kryetarin e bashkisë Erjon Veliaj në lidhje me inceneratorët dhe kam zero përgjigje prej tij. Dhe në fakt, asnjë kërkesë informacioni nuk u shkryer tek unë, as në kuvend, edhe pse është bërë shkruese. Mendoni kur nuk i kthej përgjigje deputetit, do t'ju kthejmë përgjigje qytetarëve. Të nderuar kolegë, projekt ligji për autobuzët është një gjë shumë e mirë, sepse faktikisht Shqipëria do të jetë një vend atraktiv për turizmin, për të parë se si pastrohen paratë, për të parë se si një vend që aspiron për integrimin evropian hyen në një vend autoritar, dhe është një gjë shumë e mirë për cilën edhe ekonomia shqiptare ka, por një nga problemet të mëdha që ka turizmi shqiptar sot është kush do punojë. Sepse nuk ka më të rinj, të reja që të punojnë. Por problemi më i madh do të jetë që të gjitha këto gradacelat e mëdha nga 60 kate do të ngelen bosh, sepse nuk ka birë nëne që t'i blej, sepse të gjithë hikin dhe nuk duan të kthehen më. Faleminderit. Fjala për zotin Flamur Noka. Nuk është. Fjala për zotin Lefter Gështenja.